Pashu interesua nga zëri Amerikës dhe mund të, dhe më thënë, takimi mirënsishëm mund të vlerësojt, një takimi të rënsishme mund të vlerësojt edhe takimi me John Bolton. Dhe e nënvizoi zëti Bujala, por ndërkohë, duke zëti Bujala që është edhe një plan franco-amerikan, duke të i pa zhvilluar, i pa zbuluar, por duke që Amerikanët, administrata e re, establishmenti i ri Amerikani, zoti Trump, por edhe francezët, në një farë mënyre, duke sikur nga francezët. Ska asë një sinjal. Ska asë një sinjal. Po ka një heshtje. Publik. Përreç Gjermanëve, nënvizoj Gjermanët, Bujala, po? Po, Franca ka mundësi, përshka të lidhë dhe zotit thot që me disa nga personat ose politikanët që janë të ofërt me zotin Macron, njëri për këtyre është edhe deputet e Parlamentin Evropian, Arnaud, batu në dëmbjam në si quët batë në e. Ka lidhë. Njëri për njerëzë dhe ma të ofërt, thot që qenë ka kuar Rambujes, i cili ishte dhe në takimin kër zotit thot që e kishte me zotin Macron në Francë, nëse zgabojnë këtë vit, ishte takimi, edhe ishte edhe aj personi ofërt me thoqin në atë tryez. Franca edhe kjoll një farloj, Franca vazhdimisht ka qenë pak e pendume me gjithë procesin e zhvillimeve në raport me Kosovën dhe Serbinë. Edhe që të bombardime dhe të natës, i vetëmi shtetë që ishte si me ndruajtje për bolë Serbisë ishte Franca. Gjermania ka qenë me androjdur se Franca. Në dhe Italia. Italia ka qenë, Gjermania ka qenë për shkak të shrëderit, mirë po jo si politikë, jo si Bundestag. E ka përfaqësu Gjermaninë. E vërtet, mirë po rrjedha informatave për ushtrinë serbe ka ndodhur prej generalëve francezë gjatë asaj kohe, ka pas shkrime, ka pas raportime për këtë. E në anën tjetër kemi edhe Britaninë e Madhe, e cila kategorikisht ka qenë kundër ndërse fuqia e Britanisë Madhe, njëri prej aliatëve kryesorë të Kosovës, është zbe brenda Bashkimit Evropian. Ajo që ka ndodhur në shtëpinë e bardhë, ajo që ka ndodhur në administratën e zotit Trump, jo vetëm në rast me Kosovën, mirë po e kemi edhe lloj edhe rastin e Brexitit, ka qenë një qëndrim, ka qenë një insistim i administratës Trump dobësimi Bashkimit Evropian. Kjo nuk është sekret, mund të thonë, por vazhdimisht te Brexiti, te Jeruzalemi, te secili projekt që ka ndodhur brenda ose rreth Bashkimit Evropian, administrata Trump ka qenë disponuar me sabotu Bashkimin Evropian. Unë konsideroj që njëra prej mënyrave me sabotu Bashkimin Evropian është edhe hapja e temës kufive etnik në Ballkan. Tani jo, se jenë hapë jo tema, 10 tema e na. Po, ashtu janë, jenë hapë shumë tema. Jenë hapë shumë tema, nëse na, unë e kam regjistru dhere me tash. Regjistruj, po sot presidenti Taçi, në mënyrë shumë të qartë, jo të qartë për përgjigje, por të thjeshtëzuar, mbështeti atë pyetje, por duke e bërë më të erët përgjigje, të lutem, zëtë Bushati, ja pyetja, pyetja e gazetarit vise që ju jeni sot në Washington, keni takuar Pompeon dhe John Boltonin dhe duket që koha për marveshje në Kosovë-Sërbi është tani dhe duhet sfryzuar këj moment për një marveshje gjithë përshirëse. Edhe tha që në përgjigjen e ti, thot, koha është pikrish tani, por tani, ne jemi gazetarë dhe ne duhet diskutojmë në këtë plan. Qështë kjo marveshje gjithë përshirëse që asin nga shqiptarë përveç Taçit, me të ndrejden, ndoshtë atë Ramës, e di qështë kjo marveshje gjithë përshirëse, që nuk e din, nuk ka asnjë transparencë. Kosova ka parlament, Kosova ka deputet të vetë, Kosova ka institucionet tjera, Shqipria po është një kosisht të... Kemi dy gjëra. Një është diskutimi në parim. Duhet një marveshje dhe me bitë shkritere. Gjithë përgjithse. Pra është këndvështrimi parimor, dhe tjetra, a duhet të bëj Thaçi vetëm, apo duhet të bëj Thaçi me Saliun, me Ramën, me Ramushin, me të. Ky është sherri ynë i përhershëm lokalit 30 viteve. Unë mendoj që për publikun vlen më shumë një debat që vlen marveshje, ka perspektiv, sjell gjë për pa, se këto e dinë gjithë që bjen dakord pse ta bëj Thaçi vetëm, pse mos vjet dhe një faktor tjetër, pse mos merret me kuvendin me këto. Do të thonë, këtu do hym në cicmicet tona lokale që nuk na ndajnë 30 vjet. Ajo që publiku mendon do të kuptoj, mendoj unë, është pikrisht kjo. Ka vend për një marveshje, humbim apo fitojmë një marveshje, dhe mbi çkorniza duhet parë ose projektuar një marveshje mundshme. A mundem vetëm pak për arsye se... Pra është koha, thotë, jo, thotë Thaçi, jo, një marveshje gjithë. Nuk mundem me të kalu aq thjesht mbi disa temat të cilat janë këtu. E para te pjesa idealiste e Lëbonjes ndryshimi kufive,
realisht është i pa akceptushëm, dhe do duhet ishte ashtu, por nuk mund ndërtojmë realisht një perspektiv të dëshires mbi atë, përkundër që pëndodhin ndryshimet mëdha në politikat botnore. Dhe më thanë, nuk mund të amshefim që nuk e kemi një projektim Obamian, as një dëshirë të madhe të pushtetit të Merkelkës, e cila realisht po pushon, dhe as nuk e kemi një Rusi... Sa po citove Vučićin që tha 100% kundërt? Janë nën e babë, teze, gjysh, sërgjysh, gjithë që kanë shqiptarë, është diskuri që bëhet në Beograd. Une po flasë... Pra, jo, ta përfundoj mendimin. Vetëm një ndërhyrje dhe do të lëtë pas... Vučićin e ka thotë vetëm. Po të shikosh, të gjitha ta që shtyjnë dhe bëjnë presion për një marrëveshje pa transparencë publike, mbështeten te fakti, na duhet tani se nuk e kemi ne atë ndërkombëtare. A ka kjo një historike punë? Serbët thonë një gjë, shqiptarët thonë, më keq po u bë, do i kemi më vonë. A ka një historike punë? Gënjeshtrat e dyja palëve diskreditojnë reciprokisht njëra tjetrën. Nëse po e ndërton... Dhe nuk dori më nëse falëse të ndërprejma. Nëse po e ndërton një gjë në nivel parimesh, atëherë po flasim për parimet dhe i ekskomunikojmë fakt. Dhe nëse ndërtojmë parimet në bifaktet të cilat i kemi për para se të ndodhë kjo, atëherë mund flasim me një gjuhë tjetër, Bushar. Po heqe i parimet, edhe po flasim me faktet. Si situata konkrete? 2000 fakte. Në vitin 2012 e kemi një marveshje të nënshkrua në Bruxelles, e cila i ka 13 pika. Dhe, po ky presidenti cili po kritikohet sot, që është Hashim Thaçi, ka pranuar gjithçka turpshëm 13 pikat në raport me Serbinë. Po thamë turpshëm. Nuk du me ngarku shikusin cilat kanë qenë 13 pikat, të cilat prej 13 pikave Serbia nuk e ka realizu asë njerën prej tyre. Dhe qëfar ka ndodhë ndërkohë gjatë tyre viteve? Faktet. Nëse në Kosovë janë dënuar gjithë komandantët e zonave. Mirë, keq, ka pas një drejtësi të uleksit të unë mikët si do një të qujmë në Kosovë. Nuk ka komandant i zonave, dhe me thënë dikon rrët 33 për i tyre, janë dënu në Kosovë. Qëfar ka ndodhur në Serbi? Serbia ka heq nenin për krime lufte dhe kodit penal. Ka heq edhe nga kodit penal edhe një nenin tjetër që ja u mundëson të gjithë njerëzve që janë dënuar me krime lufte për me punu në institucione shtetërore. Nëse ju kujtohet, çfarë ka ndodhur? Kto s'kan lidhje me Kosovën dhe projektin e ndërtimit të shtetit kosovar. Duket, ha? Jo, kanë shumë. Këtu na hy tek fakt. Jo, po ta tregoj pse ka ndodhur. Dhe gjatë kësaj periudhe, njerëzit që e kanë kryer burgun në Serbi, në Hag, janë marrë me aeroplan shtetëror, janë marrë në aeroportin e Nishit dhe janë dërguar drejt në ligjëratën e universitetit e Serbisë. Kjo është një fakt. Po më, kjo është problemi i Serbisë. Jo, është problemi i Serbisë. Nëse është problemi, pse është problemi ynë? Jo, jo, në kuptimin e që ja po ta tregoj pse. Duhet ndrojmë kufit atëherë. Kupton? Ja po ta tregoj këtu, për këtë po diskutojmë. Po këtu po të faktet dhe çfarë po ndodh? Nëse Bashkimi Evropian i hap 15 kapituj Serbisë për faktin që ka bërë marrëveshje me Rusinë për shitjen e armëve. Mos harroni dokumenti Junkerit e ndalon se cilin vend evropian për që bashkëpunoj me Rusin për shkak sankcioneve. Edhe ata të zëtë janë... Prap dole ke Serbia. Urdra? Prap dole ke Serbia. Po pse, me kënd kemi nga të bëjmë? Me kënd bëjmë na, me Serbin kemi. Po pra. Por në thebin e vetë duhet thënë, Baton, pse duhet ndryshojnë, ne apo forcohet Serbia, apo në apushton, apo si, në më në këtosh, apo qëfar. Nuk ka mundësi pështimi, nuk ka mundësi pështimi. Shpjegimi fakteve që kanë ndryshu situata, kanë ndryshu aleancat, ndoshta Serbia është bërë më, është bërë ajo aleante me... Pasën faktet me jo, këto dyja që thudin që apo bëjnë Serbët atje, nuk lidhen shumë me nevojën që ne ndryshojmë kufit, sipas mendimit tim. Si është e mundur që mos e zgjasim? Ja, pesë vendet e Bashkimit Evropian nuk e njohin Kosovën. Po, në cilën perspektivë
Kosova duhet të orientoj veten në tarmen. Po pra këtë fakt po, këtë thuhet po. 1 2 se njohin. Se kanë pas njohë dhe përpara. Po, nuk e, a, po se kanë njohë se njohin. S'ka ndryshuar gjë këtu nga 2019 tek tej. Ka liberalizim të vizave për Kosovën. Çfarë sinjali është ky? Çfarë sinjali është? Mund ta interpretojmë këtë. Jo, mund ta interpretojmë që s'keni arritur standarde, mund ta interpretojmë edhe si problem me Serbinë. Jo. Apo jo. A don ende veç po ti përmend faktet e reja. Nuk kemi asnjë marrëveshje të respektuar nga Serbia të nënshtruar në me Bashkimin Evropian. Me Kosovën. Çoft energji, gjithashtu. Po, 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 janë ja çfarë tregojnë këto fakte? Marrëveshje. Çfarë tregojnë këto fakte? Që di bim shkurt, që ne duhet të marrëveshje që të respektohet. Që duhet të, me fjalë, nga kjo ne duhet të ndërpresim me bashkëpunimin me BE dhe të shkojmë të hym rrugës tonë. Shqiptaro, apo jo? Jo, jo, po themu të shi, se këtu duhet dalim. Është kështu, duhet kështu, apo jo? Se këto faktet duhet të vërtetojnë që të dërgjëshën politikë. Unë e përtja faktet dhe që pse ka ardhë deri kjo. Cila është perspektiva e njerëzve të Kosovës? Cila është perspektiva e njerëzve evropiane e njerëzve të Kosovës? Nëse i mungojnë gjitha këto gjëra. Zotri, po s'është bëhet. Jam dakord, jam dakord. Cila është perspektiva? Pyetja ime, cila është perspektiva? Ajo që duhet në sintezë të themi ne është kjo. Që projekti, nëse e kuptova drejt, për ta diskutuar, po, se ti ke ndonjë çfarë. Po. Projekti evropian po dështon. Po dështon. Atëherë ne na duhet një plan B. Dhe plani ynë B është ky plani që u thon në pej. Pak a shumë, a mund ta sintetizojmë kështu? Jo, nuk është i pejës ky. Ose, projekt... Po s'ka rëndësi më bërë, unë po them të pejës, edhe sikur t'i them përpara, domethënë, a je dakord në këtë tezë që ta diskutojmë më burr? Jo, mirë. Kjo që po them unë. Pra, kemi një dështim, kanë ndryshuar situatën. Europa është bërë drejt nacionalizmit. Kemi Bushin që ka një qendrim tjetër. Kjo po penalizon Shqipërinë dhe kjo po na penalizon, atëherë ne të kalojmë në planin B, që të kalojmë në planin B. Je dakord? Këtë do të thush apo jo? Që ta diskutojmë se pastaj mos hyjmë në shumë detaje. Po jo, ne ta diskutojmë. Unë ti numërova faktet pse kemi ardhur deri te kjo pikë. Mirë, pra, këto fakte e vërtetojnë këtë. Ja dy ide, sipas asaj. Një ide është apo jo? Jo, një ide është fatos. Që e kemi një Trump dhe një situatë të djathtë në Evropë, e cila një Evropë të pafuqishme, dhe një njeri i cili pendrushon botën, ajo është Trump. E kemi një mundësi të presim për vite tëra derisa të ndrohet kjo ideologji dhe ky njeri, apo ta përfundojmë me këtë njeri marrveshjen me Serbinë dhe të nisim në një projekt tjetër. Kjo është çështja. Po pra. Dhe nga përvoja politike është një çështje që duhet të sqaruar. A mund që projekti i multietnicitetit të Kosovës të mbijetoj duke qëndruar gjatë në status quo fatos, është një para, ti themi qartë, ti themi hapur gjëra se njerëzit na thonë se jo, jo, po ta hapur. Po përpiqet ta. A mund mbesin 2 milion shqiptar të Kosovës peng te 24.000 serbë të veriut? Pra, dhe çështja është e pa ekuivoke. Pra, a duhemi ne të mesim pa liberalizim të vizave, pa lëvizje të lirë? Të gjitha këto janë, po të janë probleme të cilat duhet të sqarohen. Janë muzikë mirë batën përveç secili qytetar në konstatimi i problemeve, pra mungesë izolimi vendit, mos integrimi serbëve, krimi organizum, mungesa sistemi gjyqësor prokurorial, të gjitha këto, po të gjitha këto kanë vetëm një emër. Shkaktarit për gjecit është zoti Hashim Thaçi, i cili e qeverisë Kosovën prej vitit 2008, edhe i cili në vitin... Kush e qeverisë Kosovën është tash? Presidenti e ka sistemin e drejtësisë ndorë. Jo, kush e ka, kush e qeverisë Kosovën? Zoti Aradina me PDK-n. Me PDK-n e Hashim Thaçit. Po pra, jo, nuk është ta përvera që fatë. Ja, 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 është PDK-a Hashim Thaçit. Mose, nëse shkojmë e amër përveshëm, nuk zjedhën problem. Fatësëm. Shiko, vetë ta konstatoj. Të ta kam një gjatë. Në gusht këtij viti, presidenti tha që dolem në një konferencë për shtyp gusht ose korrekt, tha Kosova po shndërrohet si Palestina, Kosova nuk ka perspektivë, i njëjti president që një vit më parë na thoshte plotësisht kundërshtën. Pra, i njëjti president që na garanton që do të kemi viza, do të integrohet veriu është integruar, erdhi na tha vitin në këtë vit, tha që nuk integrohet veriu, nuk bëhet Kosova shtet. Pra, i njëjti person i cili për 10 vite dështon në mënyrë konsekutive në gjitha lëmit, edhe befasisht prej vitit kaluar 10 orë, tash saktësisht në 10 orën e vitit kaluar, u revoltua, tha peshkatrojmë tribunalin special. E mori një iniciativë natën, kur Bashkia Ndërkombëtare ambasadorët ishin në pushim, edhe doli tha i mbledhi gjitha po e anulojmë tribunalin special. Po mos se prej temën tim. Jo, atë, jo, jo, kronologjia është kjo. Në qoftë kronologjia është kjo. Pra, gjitha ka filluar në 10 orën e vitit kaluar,
në revoltën e natës, kur në 12 natës u mbledhën liderët dhe thanë peshkatrojmë tribunalin special i cili i pandershëm, është i ofertë, i dënon ato, i dënon këtu. Edhe pastaj nga ai moment të tutje, zoti tha që ka filluar vazhdimisht tukje e ushqy ide. Pra, në qoftë se un mund të sintetizoj këto dy